Se unë e kum kuptu, pej mikut tim më të mirë, pej Albin Kurtit, që Albin Kurti është në gjendje vetëm mos me qenë kryeministër e me dalë me qeveri të pakicës aty. Edhe në momentin e parë kur më kam vendosur, fjala e parë, kur jemi tërheqë dhe jemi mbledhur në grupin parlamentar, më ka thonë kështu. Edhe për këtë mund të betohem në çka do që doni ju. Mundi me maqit, mund të betohem në fëmijët e me, mund të betohem në Zotin, mund të betohem në atë dhejon kombin, çka doni ju betohem, më ka thonë. Tash glauk që e bënëm që takt. Mundësia shumë e madhe është që mos me pas Albin Kurti, Albin Kurti mundet mos me qenë kryeministër i Kosovës. Po glauk o njuf se ka me qenë kryeparlamentar i Kosovës. Unë jam shumë i nderuar. Se unë e kum kuptu, unë jam shumë i nderuar. Se unë e kum kuptu, unë jam shumë i nderuar. Se unë e kum kuptu, pej mikut tim më të mirë, prej Albin Kurtit, që Albin Kurti është në gjendje vetëm mos me qenë kryeministër e me dalë me qeveri të pakicës aty. Edhe në momentin e parë kur më kam vendosur, fjala e parë, kur jemi tërheqë dhe jemi mbledhur në grupin parlamentar, më ka thonë kështu. Edhe për këtë mund të betohem në çka do që doni ju. Mundi me maqit, mund të betohem në fëmijët e me, mund të betohem në Zotin, mund të betohem në atë dhejon kombin, çka doni ju betohem, më ka thonë. Tash glauk që e bënëm që takt. Mundësia shumë e madhe është që mos me pas Albin Kurti, Albin Kurti mundet mos me qenë kryeministër i Kosovës. Po glauk o njuf se ka me qenë kryeparlamentar i Kosovës. Domthon, masi me ty u kry, që kjo është më sigurt në Kosovë. E unë, për i me e ku marrë si të vërtet, se për i me edhe pani mu që krejt, edhe qeveri këshin mujt me bo, me 63 vota, po në mu nuk këshin mujt me mjek, se vynë 80 vota. Pa tjetër. Po unë i thash Albin Kurtit, Albin Kurti, e ke mendu të në herë një situatë kështu. Me të rëzu ty në kuvend Kosovës, që presidenti tha që të punë me kre. Po unë Albin detyrona me dalë aty, dhe me thonë, i nderuari kryeministër Kadri Veseli, ju ftoj që ta mbani ekspozim për qeverinë e Republikës së Kosovës. E thash Albin, kur të vjen puna qëtu, e unë jam i bindën që vjen, e apo më kallëzën të mu, qka më vynë me konkretari kuvendit Kosovës? Nëse është që ky rast qështu. E unë jam fort i bindën që është. E ku më thonë kështu. Me qenë se nuk ka mundësi dhe jemi bloku krejt. Edhe unë po menaj që vetëm që kjo mund të me ndodhë. Vetëm që kjo mund të me ndodhë, unë të kërkoj seriozisht me konsideru rastin tem. Sepse rastin e kryetarit të Parlamentit të Kosovës. Sepse ajo pozit bashkë kur gjë nuk më vynë. Unë jam shumë i nderuar. Se unë e kum kuptu, pej mikut tim më të mirë, prej Albin Kurtit, që Albin Kurti është në gjendje vetëm mos me qenë kryeministër e me dalë me qeveri të pakicës aty. Edhe në momentin e parë kur më kam vendosur, fjala e parë, kur jemi tërheqë dhe jemi mbledhur në grupin parlamentar, më ka thonë kështu. Edhe për këtë mund të betohem në çka do që doni ju. Mundi me maqit, mund të betohem në fëmijët e me, mund të betohem në Zotin, mund të betohem në atë dhejon kombin, çka doni ju betohem, më ka thonë. Tash glauk që e bënëm që takt. Mundësia shumë e madhe është që mos me pas Albin Kurti, Albin Kurti mundet mos me qenë kryeministër i Kosovës. Po glauk o njuf se ka me qenë kryeparlamentar i Kosovës. Domthon, masi me ty u kry, që kjo është më sigurt në Kosovë. E unë, për i me e ku marrë si të vërtet, se për i me edhe pani mu që krejt, edhe qeveri këshin mujt me bo, me 63 vota, po në mu nuk këshin mujt me mjek, se vynë 80 vota. Pa tjetër. Po unë i thash Albin Kurtit, Albin Kurti, e ke mendu të në herë një situatë kështu. Me të rëzu ty në kuvend Kosovës, që presidenti tha që të punë me kre. Po unë Albin detyrona me dalë aty, dhe me thonë, i nderuari kryeministër Kadri Veseli, ju ftoj që ta mbani ekspozim për qeverinë e Republikës së Kosovës.
E thash Albin, kur t'vjen puna qëtu, e unë jam i bindën që vjen. E apo më kallëzën të mu, qëka në vynë me kon kryetari Kuvendit të Kosovës? Nëse është që ky rast qështu. E unë jam fort i bindën që është. E ku më thonë kështu. Me qenë se nuk ka mundësi dhe jemi bloku krejt. Edhe unë po menaj që vetëm që kjo mund të me ndodhë. Vetëm që kjo mund të me ndodhë, unë të kërkoj seriozisht me konsideru rastin tem. Sepse rastin e kryetarit të Parlamentit të Kosovës, sepse ajo pozit bashkë kur gjë në konvynë, nëse komendodh ma e keqja për Kosovë. Unë nuk i kum hi kësaj pune për pozita personale. Edhe në ku kom e qenë këdau për Njufca, kom e qenë kryetari Kuvendit, unë veç një punë e di. Lëvizjave të ndohë se ka pas kandidat për kryeministër, por nuk ka pas kandidat për parlament. Te 221.000 vota, 221.000 njerëz e kanë ditë kush është kryeministri i arshëm i Kosovës, por nuk e kanë ditë kush është kryeparlamentari i arshëm i Kosovës. Dëgjoj, ty mundesh mos me marrë në konsiderat çdo çka po të them. Veç e merr fort në konsiderat që kur të mbjen momenti me shqiptu emrin e Kadri Veselit si kryeministër të Kosovës, unë jap dorëheqje pa doshti tani. Pa doshti. E tani situata përfundon kështu. Edhe ti nuk je kryeministër, edhe unë nuk jam kryeparlamentar. Amo për arsye tjera, edhe për rrethona tjera. E ti tash ç'është dush. Ç'do ekipi i me, ç'do po ta them. Sepse unë komendu që kur gjë nuk më kjo pozit, nëse nuk kemi qeveri Kurti. Qeveria Kurti është më e rëndësishme se pozita e. E jam i nderuar se e kum pa në sytë e Albinit, e në zemrën e tij që është në gjendje me mbrojt deri në fund. Gjendje me mbrojt deri në fund. Okej, rëdzohen me vota në Kuvend të Kosovës. Nuk është me rëndësi, nuk thejet prapa Glauku Njufca.